Po. Sa shqetësues është ky kanal? Ky kanal është shumë shqetësues për çdo gjë. Dash për bimët, dash për njerëzit. Sepse ka acid. Tu shkarkojnë puzët e naftës. Acid, qa s'ka tjetër branda i ser, komplet, të shikon një dije që kër ndjes, ora 5, ja hapëm dritaret, mbytëshe në shpi branda. Nuk është jetë kjo që të derdhësh ti, unë kam anu se në Gorrisht. Gorrisht i ka bërë çdo pus grop. Nuk i derdh në Vjosaj. Këse këto derdhen Vjos, dhe Vjosa është vetë ndet. Për bimët, për misër, për çdo gjë. Se ka lloj brenda jo, qa i fusin ata larje solare, drejtje, shumë. Ja dhe i ke ullim. Ja dhe i ke këtu, baqa komplet. Shumë i dem, nuk qa për them të, dije në mëgjes, ne hapëm dritaret në shpi, ne tham qa digjet. Kur erdha poshtë, shikon, rafsh. Po sot s'është gjej, të shikon një dije di. Këta thonë, pretendojnë se është solar, po që nuk është solar për mendimin tim, po edhe solar tjetë ka një vlerë monetarë do themi, po që është plotësisht me naftë dhe i gjithë shkon në Vjos. I gjithë komplet, po bëm 3 ditë sot, po zëmos dije dhe par dije ka qenë kulmi që nuk rrinjet do të të afrojsh afer. Ishte komplet, era benzinë, era naftë, mënë është një, për mua është katastrofë, është gjuna, piki gjithë ajo naftë, si në për qenë që plasë njërë fontane Drenovës, që vinte në atë kohë, hajde se s'kishe mjetë shtetit, do themi, por sot e gjyna tiki. Po shfrytëzohet edhe, nuk e di pse të deret kjo naftë tiki në Vjos. Nuk, më që është absurde për mua. Ose është pa shtet. Kjo vend është pa shtet, plotësisht. Kjo vjen nga Drenova. Nga puset e Drenovës dhe që është nga jo pjesë e tu Gorishovës dhe më lartë, që është plotësisht, kupton? Kjo kalon Gorishovë, kalon këtu të neve se lishtë, gjonë që aty matanë, që themi neve, deret bjek pasën e Vjos. Po Vjosë pasën dhe ikën shkonë në detë, është kulmi të ma që i ndotjes. Sepse Vjosa është shpallur si park kombëtare dhe ajo jo i park kombëtar, po është qa të thosh, është gjuna, nuk e di, jemi shumë të ashu, kupton unë, qatë, është shteti e di, dhe ndofta mbese hira, po qa të thosh. Kjo është jashtë standardit për të vatit të anë, që s'vjen me në shemë as për një muaj, sepse gjithë ajo ka ngrirë pjesërisht, edhe do kaloj ujë, do të amanë atë, po e vatit e ti vetërimisht është helm, janë gjerat aciditetet, kështu gjithës. Ajo s'përtoret as për ujë, mena shi të vatishat për ruat, absolutisht. Sa të duesh, me neve për janë e familja, qa të thush, nuk ke qëfar përgjigje të japësh edhe si që shpjegohesh për këto, për mua është katastrofë. Për mua është katastrofë. Qiki kjo naftë, 3 ditë sot, apo solar që a i thonë ata, po për mua se solar. Ndofta e qojnë kasile, ndofta, që të themu, ndofta ka punuar misore, zapotum, po ata mu të themi, e zapotim e ka. Ka e bë miliardera i zote di pare. E qone hajtë, shëndetet mira, dhejgu dhejgu dhej. A ku po, këshu je. Qa thirja, ti themi shtetit, këse qeverie, nuk di si të them, sepse është në zerot. Është në zero. Se gjina jo ko, kjo e gjina jo ko, kjo është pak sur që i knafta, po prapë ndotje ka. Përshëndetje njerëzëm në shumë kjo, pa për tokat edhe bëndem, po përshëndetje njerëzëm është çështje ambientale kjo, çështje mjedisi. Edhe për mendimi tim, kjo kajer. Kjo kajer. Po këtu edhe të pyç edhe mjekët edhe këte, ata duhet ta dinë më mirë, ka dem. Ky deret në Vjos, deret kjo ujë, në Vjos. Deret poshtë e ure gjonë, si themi ne poshtë, edhe deret në Vjos atje. Edhe kur ka shira, edhe kur ka kështu, po ka ndotje, ka.
Ka një 2 ditë tani që ka filluar me këte. Ku shkarkohet? Ky shkarkohet në lum. Cili lumë? Lumi Vjos Levan. Vjos det. Vjosa është park kombëtar. Sa e ndot ky ujë Vjosa? Pa te nuk e di unë. S'flas do ato për atë. Nga vjen ky ujë? Ky vjen Gjilardi nga fshatrat Drenov, Gorishov. Po përshëndetin tuaj, banorëve të fshatit. Po kush do ta di me njeri tash. Pyet njeri do ta di me rron fshatari apo s'rron? Leri më nga thotë. Luftë mbi jetesë. Ndërkohë çmimi i naftës ka shkuar në stratosferë, në tregjet botërore. Ate po zgjejmë truje kokës në hajde tashi, mbill misër, e plugoj, e frezo. Është e drejtë derdhet nafta? Do paguajmë luftën e që bet andej ku është ajo. Te Homusi. Luftën e Homusit ne ta paguajmë, se kush ta paguajete. Ka një 2 ditë tani që ka filluar me këte. Ky shkarkohet në lum. Cili lumë? Lumi Vjos Levan. Vjos det. Ky vjen Gjilardi nga fshatrat Drenov, Gorishov. Kush do ta di me njeri tash. Pyet njeri do ta di me rron fshatari apo s'rron? Leri më nga thotë. Luftë mbi jetesë. Përshëndetje,